Të nderuar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini në një pasqyrë tjetër sportive të parafundit në këtë sezon dhe në vigjile të kampionatit evropian në futboll, i cili do të nisë me 14 qershore, do të zhvilloket deri më 14 korrik. Gjithsesi atë herë kur do të përqendrohemi plotësisht në sportin e futbollit, do të përqendrohemi plotësisht edhe në kombëtaren shqiptare të futbollit, por gjithsesi në minutat vijuese për herë të parë në këtë format të ri të pasqyrës sportive, do të flasim për diçka tjetër dhe as pak për futbollin, do të flasim për të gjitha sportet tjera të cilat janë aktive dhe kanë suksese dora në zemër kohëve të fundit në vendin tonë. Do të flasim për problematika dhe gjithçka të ndryshme çfarë ka të bëhet me të gjitha sportet tjera. Përsërisim edhe një herë pas futbollit dhe kam edhe një panel tjetër me 4 mysafir të gjithë të veçantë, të cilët do t'i prezantoj në vijim. Me një herë afërmej është profesori në Universitetin e Shtetëror të Nën Terezës, Blerim Saiti. Profesor, kënaqësi të jemi bashkë në këtë pasqyrë sportive dhe të bashkëbisedojmë në minutat në vijim për problematikat sportive në vendin tonë. Faleminderit Mustaf, në radhë parë ju përgëzoj për formatin e ri të emisionit që e keni realizu faktikisht dhe normalisht përmes këty emisioni që të mund të debatojmë të nxjerrmi në sipërfaqe fenomenat sportive cilët janë në shoqërinë tonë, të nxjerrim dhe ata të debatojmë dhe mbase mund t'ju shkoj politikës në vesh që të marrin masa dhe të ndërhin dhe të rregullojnë situatën. Por atë më së shumti jemi të grumbulluar dhe të buar në emisionin e sotëm me një format përsërisë ndryshe me mysafir të cilët kanë emër të madh por gjithë në sporte të ndryshme dhe afër profesorit Blerim Saiti është kryetari i Federatës së Boksit Faton Salihu, kampion i Evropës në të kaluarën për kadet, tash në krye të një prej federatave më të shuara të sporteve individuale. Faton, jemi takuar shpesh në formate të ndryshme, mirëmbrëma, mirë se vjen dhe kënaqësi të takohemi në këtë format të panelit dhe diskutimit në pasqyrën sportive. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën dhe ju përgëzoj për këtë emision të qelluar sportiv që tash po e realizoni. Një prej emrave për të cilët është folur më së shumti në sportin në vend në përjashtim të futbollit këto vite të fundit edhe gjatë këtij viti, padyshim që është edhe trajneri i klubit të hendbollit të femrave Çair, nën kampion në vendin tonë, si në kampionat gjithashtu edhe në kupë. Kam kënaqësinë të kam sot në studio në bashkëbisedim trajnerin për atë klubit të hendbollit të femrave Çair, Basri Latifi. Basri, gjithashtu kënaqësi të takohemi në këtë format panelit dhe diskutimit në pasqyrën sportive. Mustafa, faleminderit për ftesën. Është një nismë të cilën ne e përshëndesim dhe shpresoj se domethënë këto debate do të jenë domethënë mos të jenë të fundit, por të jetë domethënë e para dhe të jetë edhe frutëdhënëse edhe për të ardhmen. Ju faleminderit për ftesën gjithsesi. Do të kënaqësi gjithsesi të bisedojmë dhe të bashkë bisedojmë për problematikat e sportit, për sukseset dhe gjithçka tjetër, edhe sa i përket mundjes së përfaqësues të këtij sporti, ndoshta më të trofeshëm me vitet të tëra në vendin tonë, si në të kaluarën, gjithashtu ndoshta edhe për momentin dhe në vitet e fundit. Trajneri i klubit të mundjes Liria, Sedat Baftiu, Sedat, gjithashtu kënaqësi të jemi bashkë në këtë pasqyrë të sot me sportive. Mirëmbrëma Mustafa, faleminderit për ftesën, është kënaqësia jonë të jemi mysafirët tuaj. Gjithsesi do të jetë pra kam përshtypjen një 60 dhe më shumë minutash profesor me bisedë të këndshme, kam përshtypjen me atë që e the veçmë në fillim, diçka që mund të eventualisht të themi të shkojë ndoshta në vesh të politikës, të afaristëve dhe gjithçkusht tjetër që mund të eventualisht të ndihmojë në përmirësimin, para se gjithasht problematika kryesore e kushteve, por edhe gjitha të tjera do të flasim për gjithçka, kështu si për fillim në Universitetin Nën Tereza, në të kaluarën edhe në Universitetin Shtetëror në Tetov, edhe në shkollë të mesme aty ku kam pasur kënaqësinë të kem edhe profesor. Një karrierë tashmë e bujshme si intelektuale, por gjithashtu edhe sportive, mos të harrojmë prej stafit të trajnerëve në klubin e boksit të Shkupit gjithashtu. Po, do të them fillimisht, nëse nuk gaboj, me që unë e nisëm debatin ose diskutimin në lidhe me karrierën time profesionale. Unë një periudhë prej viteve 98 kam qenë si asistent në Universitetin e Tetovës, Fakultetin e Kulturës Fizike, me kalimin e kohës doktor i shkencave, e kështu me radhë, derisa në vitin 2017 u hap programi studimor në shkencat sportive pranë Universitetit Nën Tereza, me cilën bashkarisht me iniciativën me
kryetarin e tanishëm të komunës Visarganiun. Nxitëm këtë iniciativë për të arritë qëllimet, për arsye sepse kishe në pamë që është shumë e nevojshme për edukimin e gjeneratave të reve sportive këtu brenda qytetit Shkupit, për arsye sepse kishte fenomene cilët ata sportistë cilët veprojnë dhe bëjnë sport në rajonin e Shkupit, deshëm që të japim edhe çështjen e edukimit që nesër dalin edhe si profesionistat fushës përkatëse sportit, përkatës me cilin ata mereshin gjatë karierës tyre sportive. Sa është interesimi i sportistëve para se gjithash, por edhe i gjithë të tjerëve për të qenë pjesë e studimeve të shkencave sportive në Universitetin Nën Tereza? Unë interesin e faktikisht programin së dymor gati çdo vit kemi mbi 50 studentë. Prej vitit parë, çdo vit kur bëhet regjistrimi studentëve, jashtë mbi 50 studentë në programin së dymor sportin. Normalisht kemi nevojë për një infrastrukturë pak më të mirë sportive për të realizuar, si akoma në pjesën e realizimit të praktikës në universitet e realizojmë në sallën Shaban Tërstena, sallën e mundjes Liria dhe një pjesë tjetër të parku i qytetit. Gjithsesi, është e nevojshme për të pasur përmirësim të kushteve, do të flasim për ato. Faton, një kohë të gjatë nën kryetari Federatës së Boksit, tash e një vit ndoshta edhe më shumë nëse nuk gaboj në krye të Federatës së Boksit, gjithashtu prej federatave e thash veçmë në paralajmërim më të shuara dhe me sukseset më të mëdha në vendin tonë. Të na flasësh pak për sukseset e fundit eventuale të këtij sporti, si në vend gjithashtu dhe ndërkombëtar dhe më pas do të flasim edhe për problematika tjera. Po, ardhja ime ka qenë vitin e kaluar, dhe më thëmë 29 gusht, edhe nuk i kam një vitet të plota që jam njeri parë në Federatën e Boksit të Maqenisë e Veriut. Suksesët rrëth këti viti kanë qenë që për herë të parë Maqenia ka organizuar një licencim të trenerve nga instruktor të Federatës Botërore të AIB-s të licencuar dhe prej atyve trenerve janë të licencuar 15 trener, ku është ajo licencë, dhe me thonë, ylli pari a i bësë është edhe kushtet dhe marrin pjesë në gara dërkomtare, po është edhe në gara evropiane, po ashtu kemi licencuar edhe refer me yllin e parë dhe me yllin e dytë nga Federata Botërore a i bësë, po ashtu kemi të licencuar edhe ITO apo supervizor delegat të ndeshjes në meqen dërkomtare, për herë të parë, në Maqedoni kanë vizituar edhe krerët më të mëdhej të Evropës, kryetari Federatës të Evropës, ka qenë këtu me stafin e ti, ku kemi qenë 10 ditë dhe i kemi vëzhguar gjitha terenët që ne i posedojmë, për të mundemi që ne të konkurojmë që të jemi organizator të një organizimit të madhë evropian, si të shkampionati evropian. Këtë vit, dhe me thonë, e kemi fituar konkursin që të jemi organizator në tri kampionate balkanike, dhe me thonë për kadet, U16, për junior, U18 dhe për senior. Shpresojmë që jemi duke punuar në atë aspekt, jemi duke punuar për të organizu këtë kampionat, dhe nëse çdo gjë do të jetë në rregull, besoj që në vitin e ardhshëm mund që të fitojmë edhe një nga kampionatat evropiane. Pos kësaj kemi edhe suksese sa i përket edhe sportistave? Po, kemi suksese, për shkak se kemi marrë pjesën në gara ndërkombëtare, në kampionatin balkanik kemi pas 8 medale të fituara, kemi edhe kampion balkanik, po ashtu kemi marrë pjesë në kampionatet evropiane, ku në rang listë dy bokserët tanë ka fituar vendin e 5, për fat të keq, do shta kanë qenë pak e të dëmtuar nga referët, nuk kemi mundur të fitojmë medale, por ne jemi të kënaqur me suksesin e tyre. Po organizohen edhe kampionatet shtetërore si për të rinj, gjithashtu edhe për senior? Po, dhe me thonë federata... Vazhdojnë në sistemin e ligës? Në sistemin e ligës, por e kemi rritur, këtë vit do të ketë 8 gjiro, jo 6, si kanë qenë më herët, për shkak se kemi edhe kampionatin balkanik dhe duhemi që më shumë të kemi një fotografi të qartë të gjithë bokserve që të të bëhet edhe seleksionimi i këtive sportistëve apo bokserve më të mirë që do të karojnë për reprezentacionin e Maqedonisë. Basri, kemi folë për futbol shumë, kemi folë edhe për basketbol në disa emisione
të këtij formati të pasqyrës sportive, ndoshta i kemi mbetë borxh handbollit edhe përkundër sukseseve shumë të mëdha që i keni patur. Ja erdhi koha të flasim edhe për klubin e handbollit Çajir të Femrave, them edhe një herë, nën kampion zyrtarisht të vendit tonë, gjithashtu edhe finalist dhe nën kampion edhe sa i përket garës së kupës. Një sezon që në fund mund të cilësohet si shumë i suksesshëm, kam përshtypjen se ndan këtë mendim, do nëse ndoshta është aspiruar që të arrihet edhe vetë kreu, si fitimi titullit të kampionit, gjithashtu edhe të kupës. Po, gjithë se si, në më thonë, viti, faktikisht sezoni 23-24 ka qenë sezoni më i frëdhënës, dhe më thonë, deri tek në historikun e klubit tonë, pa marë parasysh se vetëm 5 viti, më thonë, garem në sistemin, dhe më thonë, profesional sistemin e garave të cilët luën në ligën e parë, në Superligën, do më thonë, deri tani, historikisht nuk kemi qenë kur më afër edhe titullit, po edhe më afër kupës, po fakti sportiv nuk ishte pak në anën tonë, ndoshta do ishim edhe pak më të suksesshëm nëse kishim pak fat sportiv, po gjithsesi është një arritje, është një kulminacion, dhe më thonë, i kësaj pune 5 vjeqare, 6 vjeqare, cilën ne jemi ati prezent, dhe më thonë, po mburemi gjithsesi edhe me arritjet cilën ne e kemi mri, dhe më thonë, në aspekt, dhe më thonë, të kategorive treja, nuk është, dhe më thonë, kjo vetëm se ne kemi rezultate vetëm se me seniort, po gjithsesi lojtarët tona tash janë edhe në përfaqësuesin e juniorëve, i përfaqësuesit e kadetëve, po edhe të seniorëve, gjithsesi mburemi dhe jemi krenarë për ato, duhet të shprejmë një falimderim, dhe më thonë, të gjithë, dhe më thonë, atët cilët janë të angazhumë në klubin tonë, është sport kolektiv, është sport cilin duhet punë në grupe, duhet punë me grupë moshat cilët janë në më shumë numër dhe mburemi dhe jemi krenarë për këtë arritje. Sa është e vështirë, e kemi përshtypjen, duhet jetë shumë, pasi vetë e thatë pak sekonda më parë, sport individual është shumë i vështirë, por ekipori duhet jetë pak një nivel më ndryshe shkaku jasaj që së paku janë në handball, duhet të kesh 12 handballiste në formacion, duhet të kesh një staf të trajnerëve, para se gjithashtu edhe financa më shumë për të marrë pjesë në gjitha garat, si vendore gjithashtu edhe ndërkombëtare. Gjithsesi, ne është viti 4 të radhazit, cilët kemi marrë pjesë edhe në Europë, kemi luajtur në Europë, që do më thonë se nëse e ke një bugjet planifikuar për të garuar në Superligën e Maqedonisë, do të duhet 2 ose 3 fishohet nëse garon edhe në Europë. Gjithsesi, ne këto arritje i kemi bërë, ndoshta pritet kanë qenë më të mëdha, po shpresoj se në të ardhmen do fokusohemi edhe më tepër në këtë aspekt. Është jashtëzakonisht e vështirë të punohet me 16 lojtare, mirë po, në klub do të kesh dikun roster afër 20 lojtare, për të cilët 16 vetëm se do të jenë në paraqitje. Po, ne e kemi pas këtë problem, ndoshta një prej arsyeve kryesore pse nuk kemi shpallë kampion, ka qenë se nuk kemi pas roster, ose nuk kemi qenë dhe mund të pregadit, po jemi bazu më shumë në shkollë. U vërre kjo ndoshta më shumë të ndërprej në finalin e kupës, kundër Gjoqe Petrovin pjesën e dytë. Po, ishte pak edhe fatë sportisht në balotash, ne e fitum, do më thonë, Vardarin, që ishte një, do më thonë, konkurent për të shpallë dhe kampion. Një lodhi ndoshta pak. Po, në lodhi pak ma tepër, edhe mungesa e rosterit, mungesa e lojtarëve, ndoshta i keni përcjellë dhe lojën, në lojën finale ne një pjesë ishim, do më thonë, konkurent, dhe konkurent, do më thonë, dominuam ndoshta 20 minuta, mirë po, pasi që arriti lodhja ne, kur ke munges lojtarëve, dhe është pak problem të garosh, ose t'i konkurosh, dhe më thonë, një ekipët cili është vetëm se shpallë kampion, dhe të duash luash, dhe më thonë, kundër 8 reprezentusve atje, ose reprezentusve që janë përfaqësuesve tuaj, apo gjithsesi, se ndoshta, them, fati sportive dhe lëndimet e kanë bëhat vetën, po kemi të bëjmë, dhe më thonë, me një sport cilin do të duash, dhe më thonë, manipulosh me dikun gjafër 16 lojtare. Meriton lëvdata, pa dyshim dhe respekt para se gjithash suksesi i klubit të handbollit të Femrave Çajir për si vjet, të shpresojmë pse jo vitin arshëm dhe sa është e mundur më shpejt të shohim edhe si ekip kampion. Sedat, mundja është, sikur në të kaluarën mungon rezultatin, do shta së fund mi kemi një medalist të bronzë nëse nuk gaboj në kampionatin evropian U15, kemi suksese edhe me mundur senior, por para se gjithash nga jo që shohim janë shumiza prej tyre ata të naturalizuarit të cilët të vinë nga Rusia dhe jo mundësit tanë, për fatë keqë. Po të po, sigurit që ne si klub edhe si sporti mundjes, veç se kanë mbaru kampionatet vendore, tash kemi kampionatet evropiane, kemi pas tash
para një dy javë kampionatin evropian për pionerë. Kemi një medalje të bronzë prej është antar i klubit Ballkanecit nga Shtipi. Për senior, për fat të keq, nuk kemi rezultate, sigurisht që presim që 10 vite të kemi ne rezultate në ekipën e seniorëve. E kemi fjalën për mundës të cilat janë nga vendi ynë. Po, nga vendi ynë. Për ato neutralizum që janë ato rust, shpresoj, kishim shpresa që njëri prej atyre të merë normë olimpike. Nuk kemi asë normë, për fatë. Nuk kemi edhe normë olimpike, mo. Kështu që, për mendimin tem, ne du të gjem fajtorin ku është se kështu mund të vazhdojmë edhe sa vite edhe ne nuk kemi normë. Nëse nuk kemi normë olimpike, kot që miremi me sport, ose vë do të bëjmë sportin e mundje si hobi ose si sportet tjera. E kemi pasur normën olimpike në olimpiadën e fundit. E para ishte pas, nëse nuk gabaj dikun 16 vitesh nga Athina, po. E ka Shqipëria, e kemi si një krahasim që mund të bëjmë, edhe jo me rusë, me shqiptarë të naturalizuar, por që ka tre norma olimpike, ndërsa Maqedonia, për fatë të keq, asë nuk ishte afër arritjes normës olimpike, edhe me këta mundës të naturalizuar. Po, është e mirë se shkë Federata Shqiptare ka bë përzgjedhjen e ative... Selektimi i mirë është. Përzgjedhjen e sportistave të mirë që i ka zgjedhë, neve në u kanë imponu ato sportist, asë që i kemi njoftë, që i kemi njoftë, ose s'kan qenë 2-3 në Rusi, atje në shtetin e vetë, edhe u pa edhe rezultati që nuk janë kvalitet sa duhet, në krasim me ato të Shqipërisë. Kemi edhe ne mundësat tonë, nuk është investu, e diti në ke përcil edhe ke qenë edhe sekretari i Federatës Mundjes, në ke përcil kemi mundësat shumë kvalitet, po nuk është bo investimi sa duhet nga nga Federatës edhe dështun. Tash para një ave kishim kampionatin evropian për U23, përfaqësues tonë, 3 klubet mundjes Liria nuk kanë marrë pjesë për shkak se federata nuk ka buxhet, nuk ka financë. Nuk ka mjet. Po. Profesor, deri ku mund të shkojmë? Lirisht, çdo kush mund të pyetë njëri me tjetrin, por atë edhe e kanë bërë këtë panel të veçantë që të diskutojmë rreth problematikave. Atë e përmendëm në fillim, domethënë situatën që ne duhet të diskutojmë fenomenat, problemet cilët i shfaqen na për sportet të ndryshme, që përmes federatave, përmes politikave që krijohen brenda shtetit, fillojmë të kemi mundësi ata të ndikojnë në ngritjen dhe cilësinë e rezultateve sportive në konkretisht tek sportet mundëse, ta themi, mundja, boksi, judo, karate, kështu me radhë. Unë me dhe para disa kohë më bisede si për me, më duke të edhe me kryetarin e federatës boksit Fatonin, për dhe me disa kryetar tjertë federatëve, si që ka qenë betimi, e kemi diskutu. I kemi tashë edhe tonët faktikisht, për fatë mirë që janë ufezë si Fatonin. E kemi diskutu një qështje, për qështjën e një kampit, a themi, që sepse janë specifikat e sportit atil, që të regulohat ku njëni me tjetërin mund të bëjnë përgaditje. Ne edhim për para kur flasim për ish kampionët olimpik si Shabani, Shaban Tërstena, Shaban Aziz Aliu, ata gjithë kuon nga qena. Sarajle kam patur në shërbim të tyre 24 orë. Pse mos krijojmë edhe këtë sportet brenda shtetit Maqedonisë, krijojmë një situatë atil ku ata dojen regullisht në përgaditje se vetëm përmes përgaditjeve të mëdhaja, të arrimë rezultate pak më të mëdha ndërkombëtare. Nuk po flasim për Maqedoni, se ne Maqedonia jemi shteti vogël. Dhe politikat sportive që krijohen brenda shtetit janë të tilla. Normalisht shoh një tendencë që për shembull tek sportet kolektive fokusi është pak më i madh, normalisht sepse atje është komplet një menaxhim komplet ndryshe, por duhet mos harrojmë edhe këtë tek sportet individuale, me cilët gjithmonë kemi pas dhe krenohemi me historinë, pse mos mundohemi se përmes buxhetit mund të krijohen në gjitha situatat tjera, që ti përgadisim sportistët tanë dhe të shkohet në nivele më të larta ndërkombëtare, se te fundit, ëndra e çdo sportisti është të sjellësh medalje olimpike. Faton, si është puna në federatën e boksit?
Po shifat që po punohet me vite të tëra, mund të cilësojmë do shta bashkë me mundjen, eventualisht dhe gjudon si prej federatave më të sukseshme të atyre sporteve individuale, por me gjithatë mungojnë edhe aty rezultate ndërkomtare, ndë nëse kemi patur së fundmin një Ardian Azemi, cili më kujto këta Sharjan Iseni, para sa Jasin Lama, gjithë kanë arritu rezultatet, por jo atë finalin faktikisht, pse jo një normë olimpike apo edhe medalje nga europianet botërore dhe seniorëve. Po e ceku edhe kolegu, do me thonë që financat kanë qenë problematikë, që nuk kanë marrë pjesë në gare në kampionatin evropian. Po, unë 23 ata, keni pasur me siguri edhe jo? Jo, na e kemi tash unë 22, nuk kemi unë 23. Po, e kam fjallën për probleme financiare. Po, të keshë ndryshimi financiar i bugjetit, duhet të ketë ndryshime. Për shkak se edhe në të armën, dhe me thonë, voucherat që kanë qenër, tash për momentin nuk janë? Nuk janë, është bënë ndryshimi tyre, është bënë një lishë tjetër. Po kur do filloj të funksionoj eventualisht, kemi informatë? Ai ligj është miratu, ka kalu në parlament, ka kalu në qeveri dhe pritet të implementohet. Shpresoj dhe besoj që në shtator të të implementohet. Do e ka vitin 2024? Nuk do tjetë, dhe me thamë, të ardhëra voqe si kanë qenë, po do tjenë subvencione në sport. Dhe drejt për zetja ato financët do të kalojnë për klube dhe në për sportist. Po për fatë të keshë, dhe me thamë aty, do të kenë dryshim se në të kalumën ka qenë vetëm 13% bugjeti e atyre, dhe me thënë, 10 milion euro që ka qenë, vetëm 13% i nda për sportet individuale. Dërsa tash i kam bërë 16%. Dhe me thënë, është e mirë kjo për sportet si boksi mundja? Po jo, do të kënë ndryshime, sepse do të rritët ki bugjet. A lama shumë? Me thënë që do të rritët, sepse shumë bugjet, dhe me thënë, i pët sportet ekipor. Për shkak se edhime që sportet ekipor kërkohet më shumë bështetje financare, ka më shumë lejtarë, dhe çdo gjë është herë 10 mund të them. Sportet individuale kanë më shumë pak argjime, por prapë se prapë kjo nuk mjafton, dhe më thonë duhet të rritët bugjetit e sportet individuale, të bëhet mbi 30% dhe besoj që atër do të kemi edhe suksese më të mira, sepse do të moni pjesë në gjitha garat të kalendarit të Evropës që kemi gjatë gjithë vitet. Para si gjithash është problemi që mos ta mendoni a do të mundemi të marim pjesa po jo në për ato kampionate evropiane dhe botrore që kam përshtypjen i kërkoni nga Agencioni për Tri dhe Sport, do të flasim edhe për atë që mund të bëhet Ministria e Sportit. Basri, ishte një modeli voucherit i cili për dikë funksionoj mirë, për dikë jo dhe aq. Kishte edhe aty faktikisht ndoshta diskriminime, unë edhe kam shkruajtur në përjetet sociale, kishte për shembull klubet hendbollit shumë mesatare të cilat mirnin ndoshta voucher më të madh se klubi futbollit Shkëndija apo Shkupin në futboll. E dim tash të gjithë sa shpenzime duhen në futboll dhe sa eventualisht në hendboll në krahasim me një ekip që është në vendin e 6-7 në Superligë dhe me një ekip kampion i cili të përfaqëson në Evropë. Ne gjithmonë kemi pas këtë problematikë, domethënë, duke pas parasysh se tash të sportet individuale ne kemi edhe pse Fatoni është kryetar, domethënë, kemi pas seleksionues edhe te federatë e mundjes kemi pas kryetarën, dhe me thonë, shqiptarë në federatën e handbollit nuk ka pas asë njerë shqiptarë, dhe me thonë, sidomos në... Në instanca më të larta, për kryetarë asë bëhet fjallë? Në, për kryetarë nuk bëhet fjallë, po asë në kryetarë e sekretarës, dhe me thonë, nuk kemi pas asë shqiptarë që të thithësh, e, po na jetë pak krahun neve, shqiptarët, dhe me thonë, ne gjitha rritet që i kemi bo, dhe me thonë, me nivelizim, faktikisht ato e bajnë, e ka një metod nivelizimit cilin e bajnë, dhe me thonë, ati. Edhe ati ka mundësi për të manipulu, ka mundësi për të bëtë malverzime, po ne kemi pas edhe problemin kryesor, cilën ndoshtë edhe pak ma vonë e banën pak ma të madha ato, ta shë ndërpreja, jo, po shi që zotit të ndrua i ligje edhe i hekën atë voucheret edhe ta shë do funksionon si subvencionit, cilët do i marim në si subvencionit, pa marë parasysh, dhe më thonë, ke ku e realizon apo s'ke ku e realizon atë voucheret. Ka pas, dhe më thonë, vite, cilët ne kemi mujtë mos me realizu atë voucheret. Êshtë djekë, që thejmë i kështu në fjallë populore. Êshtë djekë, po, fjallë populore, vetëm se, dhe më thonë, kur ke shku, dhe më të realizosh atë voucheret, më të ka kërku për qindë ose dishka. Ne konkretisht nuk e kemi pas, dhe më thonë, dhe një dëtil, kemi pas, dhe më thonë, sponsor cilët, po, voucheri nuk është sponsorizim. Po dhe sponsorizim nuk është atë, jeshtë atë thamë Basri. Ti ato të holla gjithë se si do t'ja ajo për shtetit. Po ne kemi pak problem, e kemi këtë problem, që është qështë e voucherve që të mbare, profit të mbare, e kemi pas dhe më thonë këtë problem, se du të muas të qaru, dhe më thonë biznis sektorë, se nuk është dhe më thonë voucheri sponsorizim, edhe pse ne dhe më thonë, kur ke nevoj për njete, jemi falendruar gjithmonë, po, e kemi majtë dhe më thonë apër si sponsor, edhe pse nuk ka qenë sponsor, po, e që të thajnë, nevoja e ka kërku edhe ashtu kemi funksionu. Po, që që rizotit të ndryshu, kjo tash nashtat nuk do kemi, edhe pse
të sportet profesionale, më thonë të klubet profesionale, më thonë sponsorët janë ata të cilët e lëvizin klubin më herët. Subvencioni është më tepër për akademitë, nuk është më thonë për seniorët, në fakt. Për profesionalizëm, po. Ne e dinë edhe publiku se ne kemi akademi shumë zhvillum, dhe më thonë, në Shkupër, dhe ndoshtë në matë qënje kemi akademi në matë madhe, dhe më thonë, handball, po volim për handball, të puna fërmë bini 120 fmi, mirë po, sa mund a i vau qërti mbulon atë kategori. Sa i keni pasur së fungi? 2.3 milion e keni pasur të fungi. Iku, më pak se 20.000 euro. Më pak se 20.000 euro, dhe më thonë, ne kemi shfrizu edhe për ekipin e parë, kemi shku, dhe më thonë, kemi lutë edhe në Evropë më atë pare. E kiqë, profe urna, po dhe fatoni tani, lirisht njëri tjetëri ti. Desha ndërlidhëm të qështja vouchereve, a ishte një zgjidhje në ato koha nëse s'ka paju? Që mua në fillim, dora në zemrë më është dokë mirë. Filloj një loj stimuli për sportin, se para asaj... Nuk ishte fare. S'kishte fare. Me thanë, edhe kjo qështja e vouchereve ishte një loj stimuli për të fillu atë përmirësimin. Tani mendoj që mund tjetë akoma pak ma mirë, a duhet ma mirë, po duhet ma mirë, duhet akoma ma mirë të regulohet kjo qështja. Cili është interesi biznesit për të investu në një ekip sportiv? Duhet të shofim edhe këtë politikë. Qa është interesi atje, përveç reklamës, përveç propagandës? Cilët janë bugjetet që mund të kryohen brenda një viti për atë ekip sportiv? Qëfar hargjime duhet bërda vitit, se duhet të kemi parasysh pagesën e trenerve, sepse me vetë faktin që sporti është interdisciplinar, multidisciplinar, ka ngërthen shumë fushat ndryshme, duke pas parasysh mjekësin sportive që momentalisht Maqedoni është le për dëshiruar, realisht, duke pas parasysh fizioterapeutët, duke pas... Se ne kemi qenë edhe në përgara në ndërkomtare, kur vinë ekipet e mëdhese, kur është si funksionojnë, vinë fatone e mbarmen, vinë anglest me komplet ekipin, 7 trenera janë, njëni është fizioterapeut, njëni mjekësi sportive, kështu me rrasë, sepse për të bëtë diagnostifikimin e një problemi që mund në sport tjetë, sikur unë shpesh me studentet, kërë diskutoj në atë konteksin që ne shkojmë të mjeku, edhe nuk e dim qërë kemi, kemi një problem, po se dim qërë kemi, edhe mjeku të shko bëj analizat të eksperti, tek specialisti i analizave të gjakut, të zemrat e jo, dhe i me gjitha raportet, edhe më në fund, jep një lojt diagnostifikimi, qëfar ke problem. E një të qështje është edhe në sport. Duke i bas këto analizat gjitha që mund tjenë, si që egzistojnë o funksionojnë ekipet profesionale, atëre mund të arrim të një përfundim se qëfar në duhet njëve për të përmirësu këtë gjendje. Dhe këtë situatë ne duhet të funksionojnë. Po unë prapë do të këthejmë prapë të qështja e voucherës o financimit. Cilat janë benefitet e biznesit për të investu në klube sportive? Të voucheri ishte e qartë, profesor. Ato të hola që do t'ja japë shtetit, mos t'ja japë shtetit, ja investon të klubi. Të klubi, por... Tatimit të fitimit. Ne emi dëshmitar që ka pas rase ku kanë kërku provizionë. Për fatkesh, shumica. Ashtë realitet kjo, do më thanë që ka pas dhe provizionë. Kanë kërku për të argumentu... Veçanërisht e voucherët e mëdhenjë. E mëdhenjë. Plus voucherët e shembol të këne ekipët sportive, flas, ekipët individuale, kanë qenë, ka pas raste, për shumë, në bajmen në kohën kër Ardiana Azemi ishte mori Evropës, kishte një voucher që ishte i knashëm me gjitha ta, në dhëmë, kur ta bësh planifikimin e ati voucheri, brenda një viti, matematikisht trenerët si pagundat, realisht, tek sportet individuale, për flasë konkretisht. Fatëm po? Po në të kalume, dhe me thonë, nuk kemi pasur asë një përkaj financiare. Kjo është e mira, për atë jemë në shpo. Kjo ka që një infuzion i mirë për sportin, sidomos për klubet në rejon, por ka pasër ligje apsirë që të bënë edhe keqë përdorime, për fatë të keqë nga një numër, më të themi vogël, i klubeve. Nga jo që kemi dëgjuar, faktikisht, shumita e rasteve ka patur ku është kërkuar. Kam bërë keqë përdorime dhe për të arsye dhe është ndru kjo ligjë, por problemi keqë kryesor dhe me thonë të klubet, sidomos të klubet tona, flasë për Federatën e Boksit të Maqenisë e Veriut, është infrastruktura, dhe me thonë, në mungon infrastruktura në gjitha qytetet e Republikës e Maqenisë e Veriut. Nuk kemi akoma ndo një palestrë, së paku si që ka klubi Mundjes Liria, që edhe ata vete kanë bërë faktikisht atë investim. Po, Basri, dhe tani do të vazhdojmë të sedati duke mos e në shkërruve. Unë tash, dhe satë lidhëm, dhe me thonë, të këtë që e tha profesori, ka egzistu ligji për sportet kulminante ma herët, e dini rezultati i ati ligjit ka qenë vardarin dyer kampion i Evropës në Champions League. Shka do më tonë se
përveç Vaucherit, cili ka qenë si ndim, ka pas edhe ndim të mëdhenj institucionale, të cilën ne nuk e kemi tash për momentin. Është në momentin kur Samsonenko ka ardhur, ka qenë sponsori Vardar në atë pjesë, ai nuk ka paguajtur zero tatim. Tash nuk e di pse dikujt na mund të mundsohet ajo. Dikujt na mund të mëdhenj. Sa ka pas interes eventualisht tash Basri, mos ta kërkojnë vetëm fajin e shtetit. Bizneset, biznesja ka interes faktikisht. Bizneset aty nuk kanë paguajtur tatim zero. Bizneset tona shqiptare kanë interes eventualisht. Atë ligjin e kanë. Tash nëse i lecohet politika përmes ligjit biznesit që nëse ti sponsorizon, si që ka Kosova momentalisht, po, po, Kosova ka fenomenal ligjit, nëse ti sponsorizon një ekip sportiv, ti do kesh këtë lecim dhe shtetit. Por, sponsorizimi jo duhet jetë në këtë nivel. Shembo, po, kjo është mundësu dhe më thonë Vardarit, mirë, por neve nuk na mundësohet tash. Nuk është, këtë ndihmën institucional që ne kërkojmë, nuk e kemi për momentin. Se, thot, e kemi zavendësu ne me Vaucherin, po me Vaucherin sa, nëse ta kufizon bugjetin, në më thonë Vaucherit, të më thonë edhe sponsorët cilit, ifton sponsorët e klubit, po ifton me rezervë, se nuk ekziston elit cilin ekziston edhe në Kosovë dhe domethënë në vështirë të tjera, të cilin e mund domethënë të stimulon edhe sportin, po mund ta stimulon edhe klubin, pa më parasysh është sport individual apo kolektiv. Kosovën mund ta marrim si shembull shumë të mirë në të gjitha sportet, e kam thënë shpesh në të kaluarën në futboll, por edhe në sportet tjera, se da gjithashtu edhe mundja i ka këto probleme, edhe prej aty nisën faktikisht shaku i mos pjesëmarrjes të mundës së vetuaj në kampionat evropian. Unë 23, shaku që ishte në Baku në Azerbejxhan, me siguri ka pas dashur pak shpenzime më të mëdha të bëhen. Po ne gjithmonë kemi pas probleme për voucher, edhe këtë vit, para këtij vitit, moment fundit e realizum voucherin, Shumë klube ka që realizojnë thjesht në ditët e fundit të dhjetorit. E cek edhe Basria se ne jemi klub që kemi fëmi mbi 100, Basria 120, ne mund të them edhe deri në 200 fëmi kemi që miren me sportin e mundjes, edhe kemi kampionate ndërkombëtare, se më këto të vendit vese i kemi mbaru, po tash duhet marim pjesë edhe në për turnire ndryshme ndërkombëtare, edhe ne nuk kemi mjete, duhet me dalë në për qarshi, si kur gjithmonë që kemi dalë, edhe me në ndimu për me realizu ato turnire. Edhe këtu pasaj hupoj digniteti i qenit trener, digniteti i qenit profesionist në fushën përkase, sepse me vetë faktin që ti delë bësh lyps, ti integritetin. Ne jemi dëshmitar që në për ekipët sportive tek sportet individuale, se tek sportet ekipore, është një lloj profesionalizimi deri diku, jo në nivele shumë të larta, por megjithatë ka një lloj profesionalizimi, ka një lloj sponsorizimi, sidomos në tek vajzat e kanë handbollit, që unë jam krenar dhe e përgëzoj komplet ekipin e klubit Çairit vajzave për arritjet që i kanë bërë dhe dëshiroj akoma më shumë të kemi edhe kampion inshallah sa më shpejt. Normalisht, por kthehemi prapë te sportet individuale ku ne jemi vetëdijshëm edhe Fatoni me një periudhë kohë ka qenë edhe trener, edhe president, edhe boksier. Domethënë gjitha punët brenda ekipeve të sportet individuale duhet i kryjnë çështjet e një individi ose dy individ, që nuk është e mundshme as teoretikisht, as në mënyrë matematikore që mund të arrish gjitha situatët. Kjo duhet të rregullohet mbi bazën një lloj sistemi ose një lloj organizimi ligjor, cilë duhet të plotësohen çështjet se çfarë duhet të funksionojë një ekip sportiv, si duhet duket një menaxhment, si duhet duket pagesat të fundit, sepse duhet të krijohen vende punësh përmes formimit të ekipeve sportive. Dhe ata pasaj do presin rezultate brenda një periudhë dhe kohë të vogël. Sa ka vende punës në për klubet individuale, kur i kemi këtu boksin dhe mundjen, trajner të cilët paguhen eventualisht si profesionist të quhen në klubet e tyre, por edhe në federat? Ne kemi fatin që kemi pas kryetar klubi, e kemi aktualisht kryetar klubi, Imer Kadriu, dhe ai është entuziast i madh që po entuziazm e do mundjen e do, edhe është edhe në diasporë, edhe prej diasporës ju ka mundsuar disa trenerëve që janë në klubin ton ti bën me pagesë, po edhe mundësat i ka shpërblim. Po klube tjera? Për klube tjera ajo është me vetë dëshirën e individit. Ose në të kaluarën klubi Mundjes Liria me siguri nuk ka patur. Faktikisht gjithë keni punuar në bazë vullnetare.
Unë prej se jam trener prej 2007-ës, nuk kemi marrë tolla prej askujt, po kemi punu vullnetarisht, jemi marrë, mund të thamë se si cili këtu e di atë ngarkesën, po ndoshta ato që smiren me sport, nuk e di se çfarë ngarkese. Me mua nuk kemi dalë as me familja, as me ashtu, të shtuneve dilleve, o në pregaditje, ka 2-3 javë, edhe vjen një moment kur ti dëshpërohesh se nuk e kalon vijën e kuq. Se kalon vijën. Synimin tënd që e ke faktikisht. Edhe aty jemi që sa vite ne jemi vetëm si një satisfaksion, po Vastri. Si qysh zotit që nuk jemi të mvarur vetëm prej handbollit ose prej mundit. Ky është ndoshta fati i keq. Vetëm si digresion desha ta përmend një rast, ne ishim para dy viteve mysafir në Ishujt Faroe. Zdje e keni vërejt, Ishujt Faroe momentalisht janë me një bum në gjitha sportet. Po dhe në handball fati shumë problema shtë njëtë. Handball janë momentalisht, edhe femrat, edhe mashut janë me një bum, si të tema shtu. Me kryetarin e klubit, patëm një rast, një mundësi dhe më të bisedojmë pak, a e dinë qka tha, tek ne tha, trejnerat i pagun shteti. Trenerat e klubeve... Ato që e pyta pak më herët se datin duke, ditur që nuk pagu... Trenerat, sidomos, në komunat cilët jam, për shumë, Ishujt Faroe janë një shteti vogël, 45.000, 50.000 banori ka krejt, edhe edin cila komun, një komun i ka 2-3.000 banor, një komun i ka 5.000 banor, edhe edin cili profesor ose cili është aji profesionalizum për atë sport, edhe atë profesor e merë, dhe më thonë, komuna, qytetin faktikës, ato qytet e komune janë të vogla, nuk janë, dhe më thonë, është veni vogël, edhe ato i merë, dhe më thonë, i finanson, ose i punson, shteti punson, dhe më thonë, edhe aji ka për detyrë vetëm punon si profesor, si profesori punon, po nuk ashtë invarë për i kërkuj, ashtë dhe më thonë, merë rok shteti. Edhe aji ka për obligim, për shemë, tanë vitin me nëzirë tre handbolist. Ta është ne, për neve ishte, ne Qajiri ka 77.000 banor, për afërsisht, është atë kret, dhe më thonë, në 3 km katëror, po në 3 km katëror, dhe të ashtë, si t'ja së qareu në ati budgetin e klubit tonë, dhe si t'ja së qareu në punën e trenerve tonë, cilë të bajnë. Dhe më thonë, absurd është ajo, po, faktikisht atje i ki, dhe më thonë, në 45.000, 50.000 banor i ki, dhe më thonë, 10 sala sportive, cilët janë dame, se cilë e dhe më thonë, ashtë kjo për handball, kjo për volleyball, kjo për basketball, kret janë dame, dhe të ashtë ne me ardhë, po mirë si lutëm të dilojat atje, se të kishin ardhë tupë një pa, dhe më thonë, qëfar kusht e lujmë në jetë, se ushtrojmë handball, dhe më thonë, dhe të ishte një mjerim, po. Gjithsesi, letë për dëshiruar, gjithçka faton, e the pak më herët problemin e salave, më intereson puna dhe problem eventualisht i trajnerave, në të kaluarën keni patur një trajner nga Kuba në Federatën e Boksit para disa vitesh, tash si është puna, mund të flasim gjithashtu edhe për klubin e Boksit Qajir, ku ke qenë në të kaluarën e tash, ku nëse nuk gaboj është Jasin Lama, kryetari ati i klubit dhe jeni si bashkëpunëtor të afërt, por edhe me gjitha klubet tjera të Shkupit dhe gjitha tjera në vendin ton, puna i trajnerave, pagesave, kushteve dhe gjitha tjera. Klubin e Boksit Qajir tash u dhiqen nga ish bokseri Jasin Lama. Unë kam raportet mira, sigur që kam edhe me gjitha klubet tjera që janë të regjistruar në Federatën e Boksit Maqenijës. Se për këtë trenereve, ne tash kemi filluar të licencojnë treneret nga Federata Botërore e AIB-s, po edhe e UBC-s, dhe nuk kemi në financa, thashe me herët, që ne të mund të kemi roga për këta trenerët gjithë janë edhe atje amator, faktikisht, jo profesional të paguar. Janë, jo, nuk janë profesional, i kena me ditje kur marim pjesë në gara ndërkëmtare, jo paguim me ditjet, dhe kjo është, dhe me thonë ato, që ata e marim nga federata. Po desha cegje se për klubë, dhe me thonë, e cegja dhe merët, infrastruktura është problemi kyç kryesor që i mungon gjitha klubëve, po ashtu do të ketë edhe transparencë në për gjitha pushtetet lokal, jo vetëm komunën e Qajirit, po është edhe problemi edhe në Shqip, që kisha një problem tash në Shqip, ku një kryetari klubit vjen dhe më thëtë që kryetari komunës Shqipit ka nda budget 500 euro për klubin se gavirojnë tre klube, ndërse unë e kam qenë kampion, më ka nda 50.000 denar. 500.000 për qëfar klubi? Për klubin Pimpakter. Për klub të boksit një. Po, dhe më thonë, nuk ka nda për këtë klubin që ka qenë. Mendoj që edhe në gjitha komunët duhet këtë një transparent të ndimohet ato klube që garojnë në ligë, në gara, nëse kërkojnë nga federata, dhe më thonë pasyre të tine klubi se si kanë qenë
në gara vitën e kaluar. Rezultatet që në bastas dhe të ketë një komision, për shembull, klubi i Embollit Çajër, nëse këtë vit janë nda 300 mijë denar, po supozoj. Tash, dhe nëse këtë vit ka ngritje në rezultate, dhe më thonë, ka ngritje, vitën e arqëm këti klubi do të t'ju defishohet ajo shumë, ajo bëgjet. E jo të na bashkëve në shumë pushtete lokale, në shumë komuna, ndimohen klubet që dje është regjistru, nuk ka aktivitet në gara nacionale të Maqedonisë dhe merë bëgjet më shumë se një klub që është që 10 vjetë apo ka dhe një garus medale evropiane apo do një sukses më të madhë. Unë e kisha thonë se tash ne po folim për Çajirin, për Shkupin, po folim edhe nivel të kret Maqedonisë domethënë. Jemi gjithë Çajirit, por faktikisht flasim për gjithë Maqedoninë, jo vetëm. Po folim për sport, edhe për sportet kolektive, domethënë Çajiri edhe Shkupi kanë nevojë domethënë për një sallë multifunksionale, në cilën nuk duhet ta ndahet, them se duhet shqiptar ta Shkupi ka pasri dy për ana jon shqiptar, hajde të themi tash. Ato nuk janë multifunksionale, Mustafa. Ato domethënë nëse unë e paraqes atë sallë për me lutë në Evropë, nuk ma pranojnë atë sallë në Evropë. Ajo është sallë elementare, sallë shkollore, nuk ka semafor. E kam praktikisht i ka Shkupit dy, Janes Andanskin dhe Boris Trajkovskin. Tash ne kemi sallë, ne do të duhet, domethënë drejtohemi, nëse kemi lojat në Evropë, duhet drejtohemi domethënë jashtë Shkupit, ndoshta edhe kur janë sallat e zana ose kur janë garat evropiane, Janes Andanski për shembull është në zonën me një koncert, ti nuk mund të shkosh të bash sport atje se është multifunksional, ja, domethënë, neve na duhet domethënë Çajirit, Shkupit i duhet një, cilën nuk duhet ta cek, po duhet ta shfryzojnë shqiptarët. Pse jo? Kale eventualisht që ka qenë në të kaluar. Kale është domethënë është vendi ne ku kemi luajtur handball dhe ku jemi zhvilluar si handball. Jo, do zhvilluar mundja boksi atje gjithçka. Po domethënë është luajt, po që rastisht i zgjon domethënë Federata e Basketbollit, ndoshta jo rastisht, po ne kemi nevojë domethënë, jo vetëm ne si klub profesional që të luajmë domethënë në Superligë ose në Superiore, po edhe sportet individuale, palestër multifunksionale, domethënë nuk është e mirë vetëm për Çajirin si hen klubi i handbollit, po për krejt sportet domethënë do të luajnë atje. Pse jo, kemi ne 2-3 ekipe të cilat në garat kolektive luajnë në Evropë, pse mos shfrytëzohet ajo? Kjo është domethënë mungesa më e madhe. Sallat tona momentalisht infrastruktura jam nuk i plotson nevojat elementare të një klubi i cili luajnë në Evropë. Një klubi i cili luajnë superiore, mos të bëjmë fjalë domethënë për. Edhe në superiore është problemi realisht, Basri. Tham para emisionit tash kemi dy klube nga Çajiri të cilat do të garojnë në Superligën e basketbollit. Faktikisht basketbolli pa kërkon kushte më të mira, po luhet në ato palestra si Enver Idrizi apo të gjimnazit Zeflush Marku, megjithatë edhe basketbolli meriton pak më shumë se sa ajo që e kanë për momentin. Në basketboll duhet si Çajiri si Shkupi. Duhet parket patjetër, domethënë në ligën e dytë ka shumë domethënë. Në ataj parket është i katërt tipo. Enver ka luajë domethënë në atë gumbën, cilën i thënë A i duhet jetë me i përstachën për handball? Po, aja është i mirë për handball, po për basketball nuk është. Tash edhe ata duhet të drejtohen, tash ne duhet të bëjmë një lëvizje aty në vizit, ose të shtrojmë, po në handballistëve ju konvenon gerflor, po ne s'mujnë të bëjmë gerflor, se nëse vënojmë gerflor atëre, ekipet që të shtrojnë qera të sporte, nuk mund të luj në atë gerflor. Ashtu që për ata duhet të ketë në mëndë sistematizim, të ndahen, në mëndë cila salë, cilë sport mund të lujtë edhe. Tash, ne munges, tash imi të shprej dëshira, këtu po munges dhe më thonë të kushteve, edhe tash në edhe po... Por atë edhe ime duke organizu këtë emision dhe këtë debat. Êshtë e mirë që i kemi ato palestra, por me gjithë atë duket më shumë, duke kaluar nga Sedati, më pas të profesori, Sedat së paku klubi mundjes Liria kam për Shqipjen që nuk i ka këto probleme. Keni një palestrë me kushte të cilat ndoshta rral kush i ka dhe në Evropë. Po, ne veç se 14 vjetë i kemi palestrën tonë të mundjes, për stërvitje nuk kemi problem, kemi kushtet shumë të mira, po e cekje dhe profi ma herët që na duhet një kamp për sportet luftarake. Na duhet një kamp për sportet luftarake që ne ti mbojmë ato sportist që bëjmë rezultate ma. Kemi qëllimin rezultate evropiane, botrore. Evropiane, botrore me senior. Ne kemi rezultate, pioner, kadet, junior, kemi, ati ofër jemi, edhe me senior, jemi ati ofër, Pati Veseli, Besira Lili, Recep Hajdari. Gjithan këta nga klubi mundjes të rria? Janë 5 më të mirë të Evropës ose të botës. Gjithan mundës tuaj? Po, edhe ne kemi shkum pregaditje prej klubit. Prej klubit kemi shkum pregaditje.
që federata nuk ka mundësi me në realizu pregadit. Cili është arsyetimi pse nuk ka eventualisht? Po, ai arsyetohet dhe me... Bugjetet i kanë të kufizuar. Bugjetet e që është në përqen nga... Mas të vim në situatë që të akuzojmë... Jo, tash, do të ndërpres, profesor, vetëm ty Fatonin, më intereson pasi është në rolin e kryetarit. Faktikisht, ndahen, mjetë, kam qenë edhe vete përmendi se datin në të kaluarën, sekretari Federatës Mundjes. Pse nuk me ndohet të ndahen, pasi e dim gjithë, federatat funksionojnë me mjetët e agencionit. Se duhet të ketë ndryshim në agencionin. Do me thamë, duhet të ketë rritje që më pas ndahen mjetët edhe për stërvitje, edhe për përgatitje. Do me thamë, për 100% të bugjetit, vetëm 16% dohet për sportet individuale. Dhe shumica e mjetëve janë vetëm për pjesëmarrjen evropiane botore. Pjesëmarrje, por jo për gjithë ekipin, domethënë. Por përgatitje nuk ka. Nuk ka për përgatitje mjetë as pak. Ky ndoshta është problemi faktikisht. Se ti shkon merr pjesë atje, por merr pjesë vetëm si turist, por nuk kanë ku të ndajnë ato 16%, domethënë. Edhe federatat kanë pas voucher siç kanë pas klubet e boksit. Dhe kur ti bësh analizat e voucherit sa e ka pas, hipotetikisht po ta them, sa ka pas federata e boksit? 1.100.000 ka qenë federata. 20.000 euro. Domethënë më pak se një klub. Ato 20.000 euro nuk janë mjaftueshme për një ekip sportiv, sportet individuale për ta kaluar vitin sepse edhe ekipi sportiv do të dalë i pari në brenda shtetit, apo? Sepse qëllimi i çdo ekipi sportiv është ti plotëson normat brenda shtetit. Brenda momentit që plotëson normat deri brenda shtetit nxjerr 2-3 kampion shtetror, atëherë ja servon sportistës federatës. Dhe federata tani federata e merr përsipër. Duhet i marrë na për të çojë na për përgatitje me seleksionuesin, me trenerat që i ka brenda federatës, të çojë na për përgatitje. Dhe ti përgatitje për nivelin ndërkombëtar, sepse federata përfaqëson shtetin. Klubi përfaqëson ekipin. E kupton? Në kampionat shtetëror. Ajo piramidë duhet të funksionojë. Dhe ti me 20.000 euro që i shlohen, shembull, federatave, prej shtetit, 23.000 euro federatës sportit individual, çfarë do realizojë? Mirë, këtu ka me siguri edhe mjetet të tjera të cilat ndahen kështu buxhetore, të dedikuara, nuk është vetëm puna e vaucherit të federatat. Po buxheti vjetor, domethënë. Sa është buxheti vjetor afërsisht? Boksi dhe Mundja është 160, domethënë ajo varion prej 130.000 deri në 160.000 vjetor. Dhe me ato çfarë mund të bëhet? Me ato duhet gjitha punë të bën. Të organizohet dhe xhiro nga kampionati shtetëror dhe xhiro domethënë duhet të organizohet. Duhen paguhen qirat, paguhen sekretarit, paguhet autokacioni, participacioni në federatën e AIB-s, të organizohet gongi i art dhe të marrim pjesë në kampionate evropiane, botërore dhe ballkanike. Si është puna e pjesëmarrjes në kampionate evropiane dhe botërore ballkanike? Me siguri paguhet kotizimi. Po, domethënë çdo pjesëmarrje paguim në akomodimin për çdo pjesëtar apo pjesëmarrës që do të marrë pjesë paguhet akomodimi. Edhe në Mundje kështu është se datë, pasi e di vetë, por është më mirë për opinionin, së paku diku 1.000 euro vetëm një person për të udhëtuar, vetëm për të qenë pjesëmarrës, pa shpenzime tjera rrugore dhe të tjera. Ndoshta në boks pak edhe më vështirë se e din edhe profesori, në boks 14 ditë mbahet një kampionat evropian. Ala më shumë duhet. 4 ditë apo 5. Mundi është 4 ditë së pak. Dhe duhet ti për 14 ditë apo 15 ditë ja bësh akomodimin. Akomodimin e bëni vetë ju apo organizatori ka përsipër? Jo, domethënë vetë e bëjnë ona, federata nacionale. Dhe po më parësisht ja hupa fiton, duhesh prej fillim të paguish komplet akomodimin për 14 ditë. Basri, hendbolli është si sporti i futbollit, kam përshtypjen nga kontaktet direkte që i kemi me klubet e futbollit, i lutën ashtu zotit që kur të bie ndeshjet evropiane të luaj me një ekip i cili është këtu më afër dhe mos shkohet sikur ju në ishujt Faroe vitin e kaluar në Holandë dhe diku tjetër. Është më mirë të luash me Istogun, me këto ekipe këtu, me në Nish nëse nuk gaboj vitin e kaluar, se sa shkosh shumë larg. Ne lutemi, domethënë lutemi kur është domun tërheqja, në të njëjtën një ekip ty është më afër. Me autobus eventualisht shkohet po. Po nuk e kemi, s'kemi pas deri tash atë fat sportiv si them, luajm diku në afër përveçse me Naisen edhe me Istogun. Po, na kanë rënë zakonisht në Paris, ishuj Faroe, në Danimark, po na kanë rënë për sparit, shkojmë edhe ta shihem edhe atë vend. Është mirë, por kur dhe shikon në aspektin financiar është e keqe. Ajo është domethënë mjerim ti je i detyruar domethënë ti luash dy loja atje. Kur je i detyruar ti luash të dy lojat atje, domethënë afër 50% vetëm se e ke humb lojën. E ke humb lojën, tash nëse paraqitesh nga ara europiane vetëm ta hupish lojën vetëm se të ka rënë domethënë një ekip e ishuj Faroe, mund
nuk ta parashikosh domethënë çka do të ndodhë domethënë në lojë. Po çka fiton klubi i handbollit me daljen në Europë? Kurrë. Financiarisht? Financiarisht, domethënë te kjo kategoria e tretë faktikisht, kategoria e dytë duhet të parë kampion që të marrësh pjesë te EHF Cup, domethënë ku marrim pjesë ne, ndoshta 2 ose 3000 euro. Do me thonë shpenzimet e uftimit aeroplanit, gjitha vetë imbuloni ju? Jo, vetë imbulem, do me thonë, me voucher, me dashamirë cilët parashiten si dashamirë të klubit edhe ashtë. Dhe kemi do me thonë mundësin, se ne, si nën kampion, kemi pas mundësin të zgjedhëm ose ligë në Europa ose në HF Cup, por ne do parashisim në HF Cup pa që dhe se Liga Europa është pak edhe kompeticion ma i shtrejt, kërkohet një garantës bankare cilën duhet të dërëzësh atje, se do me thonë ka shligë më kujtohet në tekët mu mos në shku, po tërhiqesh jo, atje nëse tërhiqesh, ato pare dhe me dhona fër 15.000 euro është ka duhet. Aja nuk imbulon dhe me dhona argjimet e një uthtimi, mirë po duhet të kesh si garancion atë. Dhe me thona, klubin hëndvolli qajrë, sërish do të garojnë në EHF Cup, edhe pse ka të drejt të galojnë në Europa League. Edhe në Europa League, kemi drejt, dhe me dhona, si nën kampion, kemi drejt dhe me dhona të marim pjesët e, mirë po shku ka kushteve në do pare që isim në EHF Cup atje. Profesor, shumë probleme, për të mos qenë shumë skeptik, por... Por duhet për i dikon të nisin të regulohen. Edhe unë normalisht mendoj që nëse edhe ata që e përmendi ma heret për qështjën e bugjeteve, seleksionime, kështu me radhë, mendimi im personal është që ne duhet krijojmë sistem. Nëse krijojmë sistem, sepse karakteristikat e çdo sporti janë karakteristikat veçanta në krahasim me sportin tjetër, pa megjithse për shkak të sportet mundse ta themi ose sportet luftarake kanë një lloj të përbashkëte, me gjitha ta prapse cili sporti ka, ato karakteristikat e veta që duhet menagjohen mënyrat ndryshme, por nëse ne arrim të krijojmë sistem funksionimi, nuk do lejohet çështja pasaj të vendosin as individi, as çështja, por ti për të arrit këtë qëllim, për të arrit këtë budget, duhet plëcësh këto kriterë. Dhe vetëm në atë mënyrë ne mund të shkojmë për para dhe për të ecë, edhe për të arritë rezultate ndërkombëtare. Normalisht në kemë shembulin për shembul dhe sportet në individuale, sepse me vetë faktin që i takoj edhe asaj fushe, kemi shembulin e Kosovës, ku... Gjudoja veçanërisht. Gjudoja Kosovës, ku me medalje olimpike është ullëzu atine. Por, deri në momentin që ka arrit medaljen e para olimpike... Ka qenë shumë e vështirë, po. Ka qenë sakrifica individuale, mendoj, e Toni... Kukës dhe Majlinda Kelmendit. Toni Kukës dhe Majlinda Kelmendit. Pas rezultatet... Ka qenë majlet për të tjerë. Normalisht shteti e kanë ndejtë mbrapa dhe e kanë pështetë. Dhe të ne, jo që disa ligje përshon për sportistët, për flasë të sportet individuale, ka ligjit egzistus, mendoj që janë shumë të knashme. Në fund të rezultatit është gjithë shka perfekte me kushtet të cilat i afron shteti, por dheri në arritje është problem. Por dheri në arritje në rezultatit duhet mendojë se si të kryojmë një loj sistemi për të arritë ato rezultatet cilët ne i kemi përqëllë. Se kush e arrin, faktikisht tani e ka dhe pensionin në rast të rezultatit të lartë, ka dhe shpërblime si 2 vjetore, gjithashtu dhe 4 vjetore, kushtet që duket jenë të mira, fatën dhe duket të shfrytëzohen para se gjithasht nga sportistët individual. Ose dhe stipendioni ka agjensioni për rini dhe sport, që morën sportistat të cilët janë daluar, jo shpresat, sportistat me sukses ndërkombëtar, më thonë që janë deri venin e 8 në kampionatin evropian. Marit 2 vite shpërblim dikon nga... Ndoshta momentarisht një e treta e rogës mesatare. Një për 5 nga rogës mesatare që i bje që ofër 47.000 dinar tash, dhe me thonë janë aktor që... Vetëm i tetin e Evropian në boks? Dere i tetin e Evropian. Të seniorat? Po, të seniorat. Po, tani është edhe rezultati ndërkombëtar 4 vite ku ka dhe më shumë nëse nuk ga bëj. Por fatë të keqë, të them se Komiteti Olimpik në ka diskriminu shpesh, më e të them që Federatën e Boksit të Maqenijës... Stipendi nuk e mbaj me kur ka pasur një boksit. Nuk e pas përkrajë nga për asje bokser, edhe pse tash në këtë vetë kanë qenë e kvalifikimet, unë i kam paraqit 2 bokser, të qëtë kanë qenë bokser më të mirë, me në ranglis në vendin e 5 nga në kampionatë e Europian, po ashtu edhe Arjani Sejnë tash në kampionatë e Europian ka qenë i 5 në list, nuk e kanë marë të arsyshme, nuk i kanë paraqit në kvalifikimet për lojë olimpike. Për shkak se federata ndërkombëtare IBA është suspenduar nga Komiteti Olimpik ndërkombëtar dhe jo boksi, por federata, dhe e ka... Për gjithet politikës nësë? Po, për gjithet politikës, pasi që në kryet të detyres është një rus, aksionari Gazpromit, dhe për tyra mjetët financiare që nuk ka deklaruar se prej nga ka hy, dhe për atë arsye ka një mosfarveshje me Komitetin Ndërkombëtar, dhe e ka autorizu dhe me thonë në gjdo vend, gjdo shtet, Komitetet Ndërkombëtar vendor që ata
ti lajmërojnë, më thonë, sportistët, bokserët në kvalifikime. Edhe neve nuk ta ka lajmërua, më thonë, Komiteti Olimpik, për fatë e keqë, epse kemi pas dy pjesëmarës, kanë qenë mjaftë të pregaditur, nuk di shka të thëmë. Dhe në fund gjithë kësaj, Maqedonia sërish nuk ka normë olimpike, si vjetë ajo A e plotësuara. Do të kemi... Vetëm një e ka në atletik, Në atletik dhe në notë aty ku janë faktikisht garues edhe nga Gvineja, edhe pse Gvineja nuk ka notë as pak dhe atletik, por duket ketë, ashtu në atë rangë jemi edhe ne për fatë keqë. Basri? Gjithë se si, une edhe qeka dhe marët, po e përmeni edhe profesoriat, ndihmën institucionale du të kemi pa tjetër. Su për i bje që nuk është faktikisht vetëm anë të ashejon shqiptare, mos jemi vetëm ne si kur të diskriminua. Sportin për gjithësi nuk po funksiona si duhet. Po e ceket vetëm një rast a marë shembol, nuk ashe mundës me qyteti i Shkupit të ndihmon Vardarim shembol, a mos të ndihmon Qajirim. Po dhe futbol në dolga e në diskriminim. Po në futbol, po ka pas ndihme edhe për handball, edhe për handball Vardari kur u shpal, dhe ka pas ndihme. Pse dhe më të marginalizohemi ne? Ne gjithmonë dhe më dhe kemi vënu këtë paralele, e përmeni profesor e sistematizimin cilën në është. Mirë po ne, nëse nuk i nëjmë paralele këto, nuk mund dhe më dhe të funksionojmë kështë. Po profesor? Dhe më thënë, kjo është dhe më thënë, për mas me bo klasifikime, mas me bo... Ndarje eventuale, duhet kryot sistemi. Dhe në mënyrë që kryot sistemi, ti këto rezultate, në basë të rezultate, kjo takon. Nëse arrim ne si shtetë të kryojmë këto sisteme, brenda fushës sportit konkretisht, po edhe shdo fushë që tese se sistemet kanë rënë gjitha fushët, në mëstim në fushën e politikës. Por nëse ne arrim të kryojmë këto sisteme në ndërtimit për të arritë rezultate, atëre nuk ka pse të bëj klasifikime unë klubit tem ose klubit tanë, klubi shqiptar apo maqedon, sepse sistemit të kryojmë këto qështje. I plëcove kushtet urdhna... Faton se da duke tjetë pa dyshim një problem shumë i madhë fakti që ndrojnë faktikisht vetëm për normë olimpike. Mire tha dhe profesore, dhe më të ndeshë atë kyshën më ty, po prapë se prapë thamë se baza kryesore e sistematizime e sportit është infrastruktura. Kur ta kesh një palesër të mirë dhe ki kushtet e mira, nuk pagun qëranat palesër, mendoj se gjdo të gjë pasaj do të vjenë shumë aletë. Unë e di se Basria gjithë konë hupë energji, por edhe finanse... Më shumë do shta jashtë të sa mbrenda parkit. Për tërkuar palesë, për tërkuar termine, për të mbajtë edhe ato gara, kur ta ketë, dhe me thonë, Basria palesën e vetë, me dojë sa të tjerat, gjana do t'i kalon shumë më mirë, edhe më letë. Se da të ndalem në fillim, dhe ta është e norma. Vetëm të ashtoj pa këtë pjesën falë, dhe me thonë, sepse shpesh neve na përceptojmë si qështje komercializimit sportit, në atë kontekstin se ne marim generatat të reja, edhe i bëjmë trenimi dhe ata paguajnë edhe këto do fitojnë në atë thojza, e kuptonë. Me gjitha ta unë për të themë që boksi, mundja, sportet individuale, këto nuk kanë participim për fëmijëve. Vetëm boksi dhe mundja, tjera të kanë. Po flasë për boksin edhe mundja. Karate, judo të tjera të kanë. Participim për fëmijëve, se edhe ai participim është thjesht simbolik. Më kuptonë. Në mundje sa i di nuk ka as pak. Asë në boks, asë mundje nuk ka asë patë. Edhe në handball nuk paguajnë fëmijët ku ushtrojnë basrit e jo? Në 80% janë fëmijëve rase sociale. Duhet të bëjmë klasifikimin, ose të bëjmë këtë ndarje të sportit profesional dhe sportit cili meret për çështje shëndetësore. Dhe më thonë, këtu duhet në të fokusohemi. Ata cilët meren për vinë në fitness, shkojnë në sportet ndryshme, thjesht për çështje rekreative, shëndetësore, për hiksik probleme që mund t'i kenë në aspektin shëndetësor, atërës është i detyrum ose me një qërë konteksti paguan për nuk vjen në ekipët sportive si që. Ndërkohë ne ngrisim nivelin e cilësis profesionale. Dhe më thënë, mundojme të kryojmë karierë sportive tek sportisti. Dhe këtu kryojt ajo diferenca. Ase do mare 500 denar, 1000 denar. Nuk bisedohet për atë nivel, sepse që në start duhet bëjmë seleksionimin e sportistëve. Neve na vinë për shemblë 50 vetën në ekip sportiv. Për 50 vetëve ne duhet gjatë një periude kohë, duhet të hargjojmë kohë që të bëjmë seleksionimin, të shofim kush ka prirje për atë sport. Ska prirje për atë sport, e drejtojmë një sport tjetër, se nuk mund të marrësh në sportin të cilin me ndonë. E kështu me radhë dhe kështu me radhë. Pra ndaj thëmë, e vetë me rrugë është që ne të fillojmë, mendojmë se si të bëjmë një sistem funksionimi brenda sportit, që pa pasur mundësi që të kemi etiketime në aspektin etnis,
të kemi ketime në aspektin e politikave, sepse sistemi ti regulon çdo çështje. Dhe ti mund pasaj të, duke pas parasysh kriteret cilë duhet të arritë, i regulon çështje dhe ti mund të ecish për para dhe aty pasaj s'ka ma atër në mbetje. Po flitet për një kalim në Ministri të Sportit që kam përshqipjen se me siguri do të jep një hapi mirë për para, do të flasim edhe për atë se datë, si norma olimpike gjithashtu edhe puna e pjesëmarrjes të garuesve, nga jo që e di në mundja askush nuk paguan. Nga garuesit, mbi të gjitha si klube jeni të detyruar shumë, në të shumë të në raseve dhe pajisjet, ju t'ua bleni pjesëmarrje në turnire, ju t'ua paguni dhe gjitha të tjera. Ta po, kjo është një problem mrenda në klub, në që ne kemi pas gjithmonë dhe nuk e kemi diskutu, jemi mundu maksimum që t'ja u plotësojmë kushtat sportistëve tonë, edhe për pjesëmarrje, edhe për veshje sportive, edhe për kampionatet, ka pas raste që kemi pagu edhe vetë për kampionate, për pjesëmarrës në kampionat evropian. Tash në kohën e fundit, moment fundit, ne i kemi përgatitur ato djemt për kampionat evropian për U23, erdhi momenti kur federata tha ne nuk kemi mjete. Për 7000 diçka euro, nuk kemi mjete. Për në Azerbejxhan, Baku. Po këtu është qëllimi që është edhe një problematikë më e madhe se Komiteti Olimpik dhe Agjencioni për Rini dhe Sport nuk kanë bashkëpunim të mirë edhe tash për çështje individuale, personale që i kanë ato mes vete, vuan sporti. Edhe na marrin qafë edhe neve. Na marrin qafë edhe sportistat, edhe dëshprohen, për shembull tash çka t'ju themi ne ative tre sportistat që janë përgatitur me mujë për në kampionat evropian, moment fundit nuk marrin pjesë. Si ti motivojmë ato të vinë, vazhdojnë, që ato të marrin pjesë. Kjo një problematike madhe që ne duhet edhe pak edhe liderët politik, edhe tash kemi pak mundësi, edhe qeverinë e kalume, edhe tash që do formohet kjo qeveria, ne të angritim zonin që, sidomos në trenerat, punëtorët sportiv, gjithë ato që miren me sport, që të bëjmë një sistem të mirë për sportit, që mos të mbarmi prej politikës. Këtë mos marrë veshë e kemi pasë në likurën tonë, vjetë, në më thonë, faktikisht par vjetë, me Istogun, cilë në kemi pasë lojën në Europë, në gjirën e tretë, në EHF Cup, ne qumë kërkes të agencionës se nuk kishim salë, dhe më thonë, ku me lytë lojën. Sala e Boris Tarasikov të ishte një koncert, edhe tash kushtet i plotëson Janez Sandanski, po Janez Sandanski është dhënë përdorim Komitetit Olimpik. Tash ne kemi federatën pomë, po si institucion amë, kemi në agencionin për rinjë dhe sport. Kur, jo rastësisht ati është kryetari, handbollist është kryetari, ka qenë dhe në drejtori agencionit. Dhe i riu dhe të visi pas gjitha gjashtë. Edhe ne dhe më dhonë, arim në atë nivele shofin këtë mos marveshen që le përmenin se dati, ku tha, e, unë nuk jam raportet mira me kryetarin e Komitetit Olimpik, zgjidhe një vetë këtë zgjidhje. Fakti, dhe më dhonë, institucioni amë joti, dhe më të rheqet për asaj, vetëm saj nuk ka, dhe më thonë... Dhe ato probleme personale, jo... Dhe ato probleme personale, neve nuk në intereson, neve në si klub ne duhet të luim lojën ati, duhet pa tjetër nëse në qatë termin duhet lojët loja, edhe aji ma thënë e na, shkon ati e dikur sikur për i natit ati, une nuk po të kryti punë, dhe u deshma se ne me shku me lytën një stok në Kosovë, dhe më thonë me konë një koqirë. Dy ndeshjet. Ndoshta ne pse kemi raportet mira me Kosovën është këtë në regullë, po pasyra e, se jemi një klub prej Maqedonisë, pasyra të vjonë bjenë, pse i lunë të me konë që jashtë, më thonë ishu i të faro e transportin, të ashtë ka, më thonë shumë ati faktorit të ndikojnë. Po të konvenon faktikisht më zbështë. Po të në Kosovë. Po fundit në edhe shtetin e përfaqësuar. Po, në shtetin e përfaqësuar. Po flamuri Maqedonisë ngritet aty lart, kur Besir Alili u bë kampion i Evropës, më kujtohet 2019, e gjithë Maqedonia u çu në këmbë. E për ato nëse, tash nuk e di kuj do t'i takona e ministri, po do t'ishte mirë, dhe më thonë, të kemi dhe më thonë dhe një njerën tonë, në cilin realisht e ndjenë sportin edhe mund t'a përfaqëson sportin, dhe më thonë, densisht. Do t'kaloj, si pas gjitha gjasave nga drejtori në ministri, dhe me siguri që duhet në takoj edhe zëvendës ministri sportit. Profesor, nësa azot tjetër, po se datë? Unë sa e di, dhe vitin 2003 ka qenë ministri. Po, ka qenë edhe Shaban Sejdiu, nëse nuk ka bëjë zëvendës ministri. Ka qenë sportit dhe Ministrisë Kulturës. Ka zëtë jetë vetëm Ministrisë Kulturës. Alama e Mirë. Alama e Mirë.
ka funksionu ma mirë, pse buxheti ndahet për qeverisë, çdo ministri, edhe ato planifikojnë çdo federat, je plan programin e vetë, financohen ashtu se edhe nuk ke problem. Tash ne kemi prit moment fundi që agjencionit që lëshon federatës, pare, mjete, për ne për me shku në kampionat evropian. Dhe mjetet kam përshypjen faton vonohen shumë. Ashtu ka qenë të kaluarën, besoj që dhe tash. Në sanjane, kapër e po. Deri në mars, në prill, nuk ishte as pak mjetet. Qashtë, mjetet e para, mendoj që kalojnë në fund të marsit. Dhe deri në mars, ti qëfar duhet të bësh? Sekretar federate? Duhet të rrisë në rezervë dhe të presësh. Dhe të lutësh vetëm. Të presësh. Profesor, është një hap i mirë dhe isha aty të njësë kjo nga agjenci në ministri dhe vetëm sport, asë gjithë tjetër. Formimi ministri sportit është një hap pozitiv. Nuk e ka Shqipëria, asë Kosova, ato e kanë të bashkan gjitur me ministri të tjera. Ministria Rinis, Kulturës dhe Sportit, nëse zgaboj, pasaj brenda për brenda ndajtë në tre sektore. Në sektore, po këtu vetëm sport do tjetë. Këtu do jetë vetëm sport dhe mendoj që është një hap pozitiv në lidhje me këtë qështje. Me gjitha ta ne do ngele të shumë se sa do jenë mundësin për të bë këtë loj sistemimit brenda ligjeve egzistuse. Dhe transformimi praktikisht nga agjencia. Nga agjencia në ministri dhe si do rrjedhë dhe pasaj qështja tek sponsorizimi ose ta themi regulimi i legislacionit brenda federatës, mendoj që bugjetet brenda federatët duhet të jenë pak nivele më të larta për arsye sepse federatët përfaqësojnë shtetit në çdo dalje në për ndërkombëtare dhe pastaj në për ekipet sportive për mënyrën e sistematizimit ose regullimit të garave që të arrim rezultate sa më të larta në gjitha sportet, po flasim vetëm konkretisht në sportet olimpike. Ata cilët janë pjesë e komitetit olimpik dhe sportet cilët në nesër mund të realizojmë rezultate ndërkombëtare olimpike që çdo ndër sportistët e shef atë rezultatin si rezultatin maksimal. Para se kaloj te Vasiliu, më intereson mendimi i tij për krerët faktikisht të sportit, pasi janë të hendbollit si fundit i cili po ikë dhe ai që po paralajmërohet vi. Profesor te Nënë Tereza të universitetit kemi folur, edhe aty ka probleme infrastrukturore para se gjithashtu e thatë në fillim ku i bëni thash edhe në fillim po punohet eventualisht të ketë edhe universiteti në Tereza një palestër vetë pritet miratimi nga qeveria tani qeveria Nikje qeveria Nardje pritet miratimi për fillimin e kampusit mendoj që brenda kampusit i cili është i parapam si projekt është edhe sala e para pamen atë projektin, mega projektin e Universitetit Nën Tereza, për duhet shofim, stimulohem, pak më përshpejtohen situatët, se fatkecisht në temë prej 2016 në shrithëm e lunë Nën Tereza. Tani jemi 2024. Nuk është u dhash një gurë, faktikisht. Fatmirësisht në morëm kampusin, që na i dedikoj qeveria e kalume, të ministria... Të ishka zerma. Të ishka zerma e lindenit, u mere me tu një objekt atjene nëse zgaboj nuk e di afërsisht sa se s'kam qenë pjese e menajmentit në atë periud kohë për mirëmbajtjen. Po ka pësirë akoma më shumë që duhet të realizohet brenda universitetit, kryojnë kushtet e procesit mësimor konkretisht për sportin e kërë për sportin konkretisht dhe të realizohen infrastruktura sportit për të arritë në qëllimët konkrete, se na normalisht duhet jemi të vedishëm se shpesh në ju s'kini nëzirë kampion, nuk nëzirëm në kampiona në universitet. Në thjesht përgadisim kuadrat që tardëmën të dheqen edhe për procesin e edukimit fizik në përshkolla e cili është për qëllime shëndetësore, eliminimin e problematikave shëndetësore që mund shkaktohen gjatë rritës dhe zhvillimin, pa dhe profesionistat fushës përkace në sportet përkace. Sportista bëhen në për ekipet sportive. Për të planifikuar, planifikohet, sa shpresohet, profesor? Tani, duhet presim. E kemi punën e palesës dhe kushteve. Shpresa vdese fundit. Të shpresojmë të mos jetë kështu. Basri, ishte një handballist, paralajmërohet të vijë një tjetër. Nga Naumqe Mojsovski të Borko Ristovski, si pas gjitha gjasave që do tjetë minister i sportit. Duhet kjo tjetë pozitive, veçanërish për ty personalisht të si handballist, por sa eventualisht mund të përfitoj, klubi këndvolli qajrë nga kjo dhe ka përfituar. Ne edhe pse, të sportet kolektive, federate në këndvollit është, du të pranem sa është federata me sukseshme, në tonë krejtë sportet. Dhe më së mirë ndosha që funksiona. Në për pjesë marë në për kampionatet evropiane, botërojë, do në është federatë nëmër një, dhe funksionon shumë mirë. Po mos marveshjet
me kryesi, do më thonë, e federatave kanë ekzistu gjithmonë. Kryesia e federatave me agencionin, nuk po them, tash raportet të egërsuar, a kështu, po kur kemi pas në nevoj për ato të nujeve nuk në kanë dalë në dim në asë njerë. Pa marë parasysu se kanë qenë handballist. Edhe në unë që e Mojsovski ka qenë handballist, po edhe Bojko Ristovski, po. Shka bjen syrë edhe në veshtë, me thonë, kone fundit në kampanjën politike në zhjetët e fundit, Bojko është Ristovski, dhe më thonë, është të ankoz, dhe më thonë, ka folje dhe ka, se e ka cek, dhe më thonë, se do bëhet ministri kjo e sportit dhe do tre fishan ose katër fishan, dhe më thonë, budgetin e sportit. Dhash zotit jetë ashtu, dhe më thonë, dohet, dhe më thonë, për sportistët, dohet mirë. Neve, dhe më thonë, për atë ministri, nuk do e kishim planifiku, në e kanë tjetër, përve se tjetë handballist, ose handballist, sportist jetë, cili e një problematikën, po. Thema, ato janë, gjithësi janë politizume dhe nuk e di sa do ketë mundësi, dhe më thonë, ose hapsir, tjetë, dhe më thonë, tjetë i realt në ato vlerësime, dhe më thonë, ta merë që a idin si kur ekip nëmër 2, dhe më thonë, Maqedonia, dhe më thonë, edhe ti investon edhe në qajrë, po dhe ta shetë që a idin si pjesë, dhe më thonë, Maqedonisë, nuk e di sa do janë, nuk kanë qenë deri tashë. Në më thonë, drejaltë nuk kanë qenë, në më thonë, në këtë aspekt nuk kemi pas në asni përfitim. Këllë pëse ka qenë hendvolisht, hendvolisht? Ne ka pas rast, në më thonë, ne imi kam verin e dytë ose verin e tretë tabel, kemi marë shumën e vaucherit venit 5 ose venit 6. Jo pëse nuk kemi pas njeri ati të thysh, dikush ush ka pas më dërën. Ne, zames drejtorat zakonisht, mos qëtë... Me qëtë vlerësimi bëhet, basri bëhet nga federata ame, faktisht federata ame e qënë atje rang listën. Po, ama. Po, ama ka dhe disa herë, në disa raste, dhe më thonë, për shumë që... Ku komisioni ka ndërfi? Federata e futbolit nuk bashkëpunon, dhe më thonë, me agencionin, si bëjën vendimet. Për ata, dhe më thonë, ljenë hapsirë për të besu se ka në një manipulim. Ne nuk dojnë besëm, dhe më thonë, në atë aspekt, po ne vetëm se e shovim, ndoshta dhejtë pozitive, ki përëntimi atim dhe se ndoshta do të trefishohet. Ne nuk dojmë trefishohet dhe difishohet. Në më thonë, do ishte mirë, dhe më thonë. Dhe t'jenë në real, faktikisht. Dhe t'jenë në real dhe do më thonë të gjithin. Edhe t'jenë në real, dhe më thonë, kur bëhet vlerësimi i ekipeve. Edhe pëse ne, në për ato komisionit, zakonisht kemi pas një ose dy veta, mirë po, agencioni, ma te për i merë, dhe më thonë, për bazë edhe dhe dhanat që jepë federata. Ne në federatë të nëbëllët nuk kemi pas asë njerë shqiptare dhe nuk e di sa kanë qenë dështë edhe të rallët. Asa të i marën, dhe më thonë, si temë, blanko i marën, dhe më thonë, informatat prej federatës të nëbëllët, ne në federatë të nëbëllët nuk kemi pas i të thush një shqiptarë cili ka net ative, dhe më thonë, dhanave për masë. Kemi pas dy të rrë, dhe më thonë, që ato janë, dhe më thonë, një pjëtësor, janë pik dhe tipën, kemi pas dy të rrë, dhe më thonë, mos marveshe, ku imi pasë, dhe më shemi dëmtu, po kush në garantonë se nuk ka pasë dhe tjera sena, të imre. Për fatë keqë. Faton, me siguri duhet jetë kjo një hap pozitiv kalimin nga agencinë Ministritë të Sportit, edhe atë e gogja pozitiv, ndo nëse duhet shpresojnë para se gjitha që të vazhdohet kështu në mënyrë pozitive për rritje të boksit, para se gjitha shpër ty personalisht për edhe gjithë sportit në vendin tonë. Po me dojë se do tjetë më mirë, pasi që tash është agencioni për rinjë dhe sport, dërsa kjo ministri do tjetë vetë ministri e sportit, dërsa kjo rinjë do t'i kaloj ministrije sociale, dhe gjithë bëgjetit do t'kallon vetëm në Ministrinë e Sportit, besoj dhe shpesoj që do t'jetë më mirë për sportin, duke shpesuar që mos ketë një diskriminim, si që ka në federata tjera që e cek kolegë dhe me thonë, që e më bërë diskriminime, shpesojmë që edhe në Ministrinë e Sportit mos ketë diskriminime, por t'jetë i qartë këj bëgjet dhe transparent, sepse nuk do që të vinë kryetari ri në atë federatë shqiptarë, që ta të kalojmë atë diskriminimi, si është tash ka qenë të mundja, është kaluaj diskriminimi, është të boksi, po së bashku të bënojmë për sportin, sepse Maqedonia nuk mund të ketë sukses në dërkomtar, Maqedonë pa pas bashkunime shqiptarë. Ne bashkarisht, nëse punojmë, mund të arrim edhe suksesit dërkomtarë. Shembulli më konkret jeni ju, vadyshim Federata e Boksit dhe çdo herë kam thënë ti dhe nën kryetari për momentin, ti si nën kryetar në të kaluarën dhe ai si kryetar gjithashtu në vitet e kaluara, se datë kam përshqipja kjo ka funksionuar më mirë në të kaluarën në Federatë mundje se sa për momentin, duke kaluar më pasë dhe të Ministria Sportit. Po Fatoni e cegi dhe ka qenë edhe nën kryetari Federatës Boksit, e ka pasë edhe kolegun e vetë, gjithashtu, po edhe të ne, edhe të mundja, unë besoj që ne kërë morim një pozicion një shqiptar, për shembull, e morim, e japim maksimumin për sportin. Nuk bëjmë diskriminime. Pa diskriminime, pa anashkallime. Nuk bëjmë diskriminime. Të kalohen që diskriminime. Që alo një vjetë duke i ka bo, po
shoh që kanë përparuar në kampionate, në gara, gjitha organizime. Gjitha organizimet kanë, se di sa organizimi i ka bë veç Fatoni, edhe në kaluar ne kur e kishim Betim Vrenezin, kemi marr tre kampionate evropiane kemi organizuar, turnire të ndryshme, kemi marr pjesë, nuk i kemi diskriminuar. Gjithmonë i kemi afru. I kemi afru klubet tjera, klubet të palës tjera, po tash e kemi një kryetar të federatës, ish mundës, po e shofë që nuk e jep maksimumin, nuk e jep si për njërën gjithashtu dhe për anën tjetër. Nuk e jep maksimumin për sportistët tonë që ne t'i realizojmë ato pjesëmarje, kështu që besoj që në targëmën do të ketë ndryshim me ministrinë nëse bëhet Ministria e Sportit. Mendimi për Ministrinë e Sportit me siguri duhet jetë shumë më e mirë. Po, Fatoni e ditë se është në pjesë e Ministrinë e Agencionit. Ministrinë e Sportit nëse funksionon, dhe me thënë, do kaloj si Ministrinë e Sportit konkretisht, normalisht unë mendoj që bugjetin e për federata do rritet, përmvarësisht sa qështë e këti do e shofin ata ekspertët, por normalisht që dërisa bugjeti fillon rritët brenda federatave, unë mendoj që edhe mekanizmat e kontrolit brenda federatave ose nga ministria do fillojnë të rritën, për arsye sepse me vetë faktin që ministria ose shtetit i tjep bugjet caktum, normalisht edhe kontrolin do të arrise, për arsye ku i hazhon parët edhe federatave. Kemë përgatitje, si kemë përgatitje, cilat janë rezultatet, cilat rezultate planifikon brenda këti viti, po brenda 4 viteve, qëfar programi ke para pa ti si federat që të arrisë, të njime, në sportet ndryshme është pak specifike. Po që do sportet ka të specifikën e vetë? Specifikët e veta, me të dhëtë duhet planifikon këto situata. Plus reorganizimi brenda, unë marë gjithmonë shembulin e Shqipëri, se kam qenë edhe studentat, tjene dhe luft e madhe bëhet për të bëhë kampion i Shqipënisë. Në dashë në mundje nëse zgaboj, e të njëtën që është e kanë edhe boks. Pse? Se ka një loj stipendion i një vjeqar për të bëhë kampion, tek kategoria moshës seniorve. Tani mësë ka fjallet qar stipendioni, se ose sa pare, me gjitha ta luft e madhe në kampionatet individuale për të bëhë kampion. Tek ne, akuma nuk e kemi për arsye të bugjetit që ka federata prej ministrisë, prej agjencisë rinisë dhe sporteve, nuk e ketë kryume. Nëse ne mendojon, nëse ne do e fusim këtë pjesë sistemit, me të thamë mendoj që do e stimulojmë në base edhe pak ma shumë për të pas një loj konkurence brenda për brenda sportistëve, për të arritë ratë par kampion, prej atyre nuk do i marrish gjithë, sepse gjithë nuk janë për në ndërkomtarë, për të nëzjerë jashtë shtetit, për do marrish atët cilës mendon dhe do i përfaqësosh shtetin në kategoritë të ndryshmet peshave. Tjera ti përdore së pako dhe për sparing. Se datë po për punën e Ministri Sportit? Po, unë besoj që kjo do jetë punë e mirë, se programit që je federata, je Ministria do të ketë budget, do të realizon me njerë kërë është aja fati për dorëzimin e bugjetit, që jo sikur tash agencioni për shemëll nuk ka mund të shlon mjete edhe për shkak zgjedhjeve, edhe për shkak kjo ndryshimi i voucherve, edhe për atë arsye edhe nuk mundem të marim pjesë në për kampionat. Po, Fatoni, me siguri, kjo ka qenë edhe ndër problemet kryesore. Faktikisht, janë ndarë mjete kohë pas kohë, 3-4 herë nëse nuk gabojmë rënda vitin, ndërsa tash me Ministri Sportit mund të funksionoj shumë më mirë dhe më ndryshë. Tash mund të ndonë bugjetit 2 herë në vit, që e kam ashtu të ndëgjuar, por me kalimin për agencionit për rini dhe sport, në Ministrinë e Sportit, besoj që do të ketë ndryshime edhe në lishtë të sportit, për shkak që 20 vite a i ligjë është i njëj dhe nuk ka pasur ndryshime të ti ligjë. Besoj që asë a i ligjë ka mjaft mangësi dhe ne do të shumë edhe shtetë tjera evropiane, ligjë tjera dhe basë tyve që ta regullojmë edhe në ligjën për sport. Shpesojmë, basëri, ta që pret një pushim, ti lëma nësh më probleme, shumë probleme kemi mund të flasim edhe shumë. Qfar ju pret, si klubi hendbolli Qajrë? Një pushim i shkur dhe më pas përgatitje, si për sezonin e ri, gjithashtu dhe për garat europiane. Rejnë aktive dhe dive, dhe më thonë, duhet të definem, dhe më thonë, ekipin për sezonin arës. Po punohet në atë? Po, po, në gati se shumica 90% lejtarëve mbesin, dhe më thonë, kemi... Ashtë e mirë që nuk ka largime? Po, nuk ka largime, nuk kemi dhe një lejtarë cili është me lëndim, njën të kishim, dhe më thonë,
Beku në djathë është këthy nga lëndimit, ka fillu dhe më thonë edhe rehabilitimi, ajo dhe e gashme dhe më thonë. Planifikëm një dy lojtarë bek të bim dhe më thonë, dhe ana të pjesa e majtë ku e kemi pas dhe më thonë, ku ndoshta e kemi pas mungese më të madhe, po jemi në bisedime me disa prej lojtarëve, besoj se deri mrena aktive dhe ditve do definojmë dhe më thonë krejtë rosterin edhe, shpresoj të jemi të gatshëm domethënë për në Evropë. Është e mirë që shumica e hendbollistëve po e fitojnë ngadalë për sigurt atë përvojë vit pas viti, tash kanë gjithnjë më shumë pedigre nëse mund të themi ashtu si evropianë gjithashtu edhe vendos. Ne kemi një të mirë se domethënë nuk bëjmë shumë ndryshime domethënë në ekip. Domethënë 1 2 3 maksimum lojtarë që mund ta ndryshojnë domethënë ekipin, edhe për ata edhe ndoshta edhe suksesetet janë domethënë presë kemi filluar domethënë shumicën domethënë ose ekipin bazë kemi mbajtur domethënë edhe për ata ne edhe nuk planifikojmë të marrim shumë lojtarë, pse kur bien shumë lojtarë dhe bëhen ndryshime domethënë konceptit, e kemi një koncept, kemi një identitet kriju domethënë te ekipi, edhe domethënë lojtarët cilët vinë ose cilët shkojnë nuk janë domethënë lojtarë cilët bëjnë ndonjë ndryshim shumë të madh te koncepti i lojës, po gjithsesi është mirë domethënë të ata rifreshojnë domethënë ekipin dhe besoj se tash domethënë në Korik është edhe ballotazhi domethënë ku me kanë domethënë do luajmë në Evropë, shpresojmë të jetë një ekip pak të tash ndoshta pse duket se Gjorsha do e paraqet ekipin në Europa League, nëse e paraqet në Europa League, domethënë ne do jemi bardhë për Maqedonisë. Është mirë fakt. Është domethënë është një pozitivitet plus domethënë se neve na bin domethënë në xhirën e dytë, xhirën e tretë na bin ekipe pak më dobta, dhe pse jo të shpresojmë edhe në rezultate më të mëdha. Po, shpresat vendase, a mund ta presim përfundimisht vitin e ardhshëm para se gjitha shpresojmë që ajini ta shohim kampion apo ndoshta unë me disa prej kolegëve tu në fakt ditën që humbëm finalen ju thash nëse në mot nuk bëhem kampion do e lohem bollë. Jo. Si digresion kështu si sa të kemi gjithsesi kemi edhe shok, po gjithsesi se domthon 2024-2025 shpresoj se do dalim kampion. Është e mirë, shumë e mirë dhe klubi i hendbollit Çajri Femrave është padyshim një pasqyrë shumë e mirë, pozitive dhe një dëshmi profesor që në vendin ton sa i përket sportit nuk është gjithçka dha çe keqe. Jo, absolutisht. Do të thënë nuk po flasim na, po gjithmonë them nga gjendja që lënë jemi për ta përmirësuar akoma më mirë. Nuk flasim që ne jemi, do të thënë, në gjendje shumë të keqe. Megjithatë kemi pas rezultate, vazhdojmë të punojmë, mendoj që do kemi prapë rezultate. Unë i përgëzoj, të thash, vetëm për faktin që janë gjinia e kundërt vajza, ekipin komplet, ekipin e handbollit, po kemi mos të harrojmë ekipin e basketbollit edhe Çajri edhe Shkupi, që janë dy ekipe. Kemi Shkupin edhe të femrave gjithashtu? Edhe të femrave, dhe më thonë, ne duhet politikat shtetërore, pasaj në për politikat e komunave, duhet stimulohet sidomos sportit tek femrat, në gjitha fushat, që ne fillojmë të arrim, sepse Kosova me femrat arriti rezultatet kulminante për momentin, edhe është të vazhdu me femrat. Mendoj që edhe ne duhet fillojmë të stimulojmë, të punojmë në atë kontekst për të arrit rezultate. Po kemi edhe dy shkollat volejbolit tash. Po edhe dy shkollat volejbolit. Te femrat kur jemi kemi edhe në klubin e mundjes Liria, se da tja për fund kështu. Një si kariqi vërtet është. Edhe në mundje kemi një vajzë, Sadi Edura, që është shumë e mirë, momentalisht është shumë e mirë, edhe ka vullnet për të shtru. Ka dhe rezultate ndërkombëtare? Ka dhe rezultate ndërkombëtare. Është kampion balkanik, tash në kampionatin evropian humbi, po shpresojmë tash për kampionatin evropian për kadet do të merë pjesë, edhe besojmë që mund të arrije rezultate. Gjithsesi, kemi shpresa në të gjitha sportet. Unë me të vërtet kisha knaci që ishim bashkë në to tashmë 85 minuta që nga filimi. Çdo herë kam patur knaci të flas për futbollin, sportin më të popularizuar, por kjo ishte diçka më e veçantë pasi folëm për problematikat dhe për sportet të cilat e lëmanë. Futbollin, profesor, ishte knaci të jemi në këtë panel të sotëm. Faleminderit shumë. Ishte jo në bashkë, që ishim bashkërisht i debatum disa çështje, edhe pse kjo fushë është shumë e gjan, shumë e madhe dhe nuk do mund t'i përfundojmë, megjithatë thjesht i prekëm atje ku menduam që mund t'i nxjerrim në sipërfaqe, që nesër pas nesër mund t'i përmirësojmë ato elemente të cilët mendoj që në shoqërinë tonë mund t'jen anash pak.
Folëm 85 minuta, kam përshtypjen edhe po aq dhe më shumë kishim mundur të folim për problematikat në sport. Faton gjithashtu ishte kënaqësi të jemi bashkë në këtë panel të pasqyrës së sot me sportive. Faleminderit. Faleminderit, ishte kënaqësi që diskutuam tema të ndryshme që do të ketë ndikim në sukses të sportit. Basri, gjithashtu kënaqësi kësaj here jo me vashat e tua të handbollit sikur jemi takuar në të kaluarën, por me mundje, me boks dhe pak edhe me profesorin Lerim Saiti të diskutojmë për problematikat. Që bëjmë pak konkurencë të anë kohës, dhe me thonë, Qairi Shkupi ka qenë një njoftër për sportet individuale, ta shtë jemi dhe më prezente dhe në sportet kolektive. Kjo konkurencë është në mishka ardhe. Veçanërisht me febra është. Vjen mirë dhe me thonë që i klubion dhe me thonë po e shion këtë sukses, po gjithsesi, faleminderit edhe tek te ju, te mediumet domthonë, te bashkëpunëtorët që na kanë përkrahur dhe kanë qenë gjithmonë pranë neve. Ju faleminderit kështu përzemërsisht që domthonë na keni dhënë një pasqyrë domthonë, po edhe gjithsesi na keni shtyrë dhe na keni shtin borx për të punuar edhe më tepër. Kërkoj prej tash pak më herët na lajmërosh për transmetimin ndërkombëtar të këtij sezoni. Vitin e kaluar nuk e bëm shkaku asaj që biseduam pak më vonë, pasi e dim këtu si funksionon tek ne dhe me siguri do të jetë në transmetim të drejtë për drejtë. Po faleminderit edhe një herë, më vonë gjithmonë. Është kënaqësi shumë e madhe. Keni qenë po gjithmonë keni qenë prezant, po edhe keni një koleg tuaj i cili ka qenë ish handbollist edhe ka qenë kolegu jon, po. Denizi, përshëndetje edhe ata. Po gjithsesi, faleminderit tek ti më së pari. Ke qenë gjithmonë një ndjekësioni, tash nuk e di sa ke arrit në përsalla më ardhë, po... Është e fështirë pagës të arrim gjithdo kundë, veçanërisht të fundjavave kur jemi të angazhuar me futbol. Ju kemi kritikuar pak si shpesh, se jeni marrësh me futbol. Për fatë kesh futbol, jeshtë bërë diska që dominon ku do në përbol. Tash për fatë mirë edhe në dështë adikuj tjetër. Gjithë se si falënderit dhe do jemi këtu dhe më honë gjithmonë. Për të prezentu, domethënë, edhe për të është kënaqësi edhe e jona të jemi domethënë prezent në eterin tuaj. Ishte kënaqësi shumë e madhe, gjithashtu edhe me ty se da takohemi shpesh jashtë të diskutojmë ja për problemet sportive edhe në këtë pasqyrë sportive bashkë edhe me të ftuarit tjerë. Unë mos të haroj të ta ceki edhe ta falenderoj se është faktori kryesor për vajzat e Basrit. Është mësuesja mia, ku pas rastin punoj 3 vite bashkë me atë. Edhe e di që çfarë sakrifice ka dhënë ajo prej vitit 2007 kur ka filluar me klubin e Embol. Janë shtat pjesë zakonshme me Gafurin me Muaremin. Po, individualisht domethënë vetëm se 28 vjet domethënë mirët me Embol me. Edhe e di edhe se ish në zonës. Du ta falenderoj se ajo ka qenë njërin ndër faktorët kryesor që sot klubi i Embolit Qairi është në pjedestalin më të lartë. Ja një staf i jashtëzakonshëm pas gjithë të cilët punojnë. Faleminderit edhe një herë të gjithë juve që ishit bashkë me ne. Të nderuar shikues, kjo ishte të rastaj për këtë kësaj pasqyre sot me sportive. Ja jemi vetëm 3 deri 4 minuta para mesnatës, ndërkohë me pasqyrën e fundit sportive të këtij edicioni do të takohemi javën e ardhshme para se të përmbyllim dhe kuptohet gjithsesi të fillojmë ngadalë, por sigurt të bëhemi gati për emocionet e Euro 2024, gjithsesi edhe me përfaqësuesin shqiptare të cilin do ta kemi në këtë summit kontinental të futbollit. Ju faleminderit për vëmendjen me të cilën na ndoqët natën e mirë.